Në një nga zonat më të rafinuara dhe të gjelbëruara të Rivierës Turke, në Belek, ku natyra, arkitektura dhe mikpritja ndërthuren në mënyrë të përkryer, ndodhet The X Belek, një destinacion i ri, por që tani më ka fituar vendin e tij në mesin e simboleve të turizmit luksoz në Mesdhe. E ndërtuar me një koncept të qartë për të ofruar jo vetëm pushime, por një mënyrë të re jetese. The X Belek mishëron filozofinë e luksit modern, ku dizajni minimalist takohet me teknologjinë inteligjente dhe kur përvoja e vizitorit vendoset në qendër të çdo detaji. I am sales and marketing manager. Unë përfaqësoj The X Belek dhe jam shumë i lumtur që ndodhem këtu. The X Belek ndodhet në zonën e Belekut në Antalya, shumë pranë aeroportit, vetëm 25 kilometra. Ky resort është tejet kompakt, duke e bërë kështu tepër të pëlqyer nga pushuesit. Mund të them se ne ofrojmë tre resorte të ndryshme brenda të njëjtës hapësirë, ku njëri prej tyre është vetëm për fëmijë, një tjetër për familjar dhe i fundit vetëm për të rriturit. Ndodhur mes pyjeve me pisha dhe pranë plazheve me ujë të kristalt, resorti ofron një qetësi të rrallë, larg zhurmës së përditshmërisë, por vetëm pak minuta nga fushat e golfit më të njohura në Turqi dhe nga atraksionet kulturore të Antaljas. The X Belek nuk është thjesht një resort, është një destinacion i ndërtuar për ata që kërkojnë ekskluzivitet, privatësi dhe një standard të ri të komoditetit. Resorti përfshin një përzgjedhje të zgjeruar të suitave dhe vilave private, të cilat ofrojnë teknologji të integruar, pishina personale dhe ambiente të dizajnuara me kujdes për të krijuar një ndjesi intime dhe të sofistikuar. Çdo hapësirë është menduar për të përmbushur nevojat e udhëtarëve modern që kërkojnë më shumë se rehati, kërkojnë përjetim. About the X Belek, for Kulinaria që ne ofrojmë na bën jo vetëm të veçantë nga të tjerët, por edhe të preferuar. Kemi konceptin a la carte në tre restorante të ndryshme dhe duhet ta theksoj se janë pa pagesë dhe ushqim pa limit. Në zemër të The X Belek qëndrojnë gastronomia dhe mirëqenia. Restorantet gourmet të resortit prezantojnë kuzhinë të frymëzuar nga shijet mesdhetare dhe ato ndërkombëtare, të realizuara nga shefa të njohur, ndërsa qendra e spas dhe wellnessit ofron trajtime holistike që kombinojnë traditat lindore me teknologjinë perëndimore të kujdesit për trupin dhe mendjen. In summer season we have so Në sezonin e verës, ne organizojmë festa të shumta duke sjell DJ dhe këngëtarët më në zë, jo vetëm në vend, por ndërkombëtarisht. The X Belek përfaqëson një gjeneratë të re të resorteve ku dizajni, teknologjia, natyra dhe njeriu bashkëjetojnë në një harmoni të rrallë. We have generally Pritshmëritë për këtë sezon i kemi shumë të mira, edhe pse jemi një resort i ri. Edhe nga tregu shqiptar, vjet kishim rezultate shumë të mira, ndaj dhe këtë vit duam të kemi edhe më shumë prej jush në mesin tonë. Për ata që kërkojnë një pushim të rafinuar, larg masës, por gjithmonë pranë përvojës autentike, The X Belek qëndron si një alternativë elitare në brigjet e Antaljas, një destinacion që nuk vizitohet vetëm, po përjetohet me të gjitha shqisat.